Jo, është e qartë në fakt, po unë do doja ta lidhja pak edhe me bazën e NATO-s në Kuçovë dhe po ashtu me vizitën dhe samitin që u mbajt për Zelenskin. A është Shqipëria një faktor i rëndësishëm në rajonin ton në lidhje me situatën e luftës të cilën ti përmend me të drejtë? Jo, çdo kush duhet bëj pyetjen. Pse Shqipëria nuk mban një samit për Izraelin dhe Palestinën? Pse nuk mban një samit për Tajlandën? Mban pikërisht për Ukrainën. Ja, shumë e thjeshtë. Sepse Shqipëria është antar i NATO-s dhe NATO dhe Bashkimi Evropian kërkuar NATO dhe Bashkimi Evropian dhe Washingtoni kanë kërkuar që Shqipëria të organizoj këtë summit për shkak të rrezikut që ka pasur dhe ka shpërtimi i një lufte në Ballkan si për shkak të financimit miliarda euro që shpenzon Rusia për të hapur fronte lufte në Europë. Mesazhi i summitit në Tiranë është shumë i thjeshtë. Ballkani dhe Shqipëria dhe faktori shqiptar janë properëndimor dhe Ballkani duke shndruar Tiranën në një kryeqytet, në një kryeqytet ballkanik, duke tërhequr diplomacinë serbe, maqedonase, malazeze, greke dhe çdo kënd në Shqipëri, jepet mesazhi që kjo është kryeqyteti më i besueshëm diplomatikisht i Perëndimit dhe kthehesh në një faktor stabiliteti duke dhënë mesazhin që Ballkani nuk është pro-rus. Shqipëria nuk është pro-ruse. Pra, zhvishet ajo frika dhe mundësia e tensionimit të situatës dhe shpërtimit një lufte në rajon. Mos harojmë që influenca politike, diplomatike dhe financiare në Shkup, në Bosnje, në Republikën Serbska, në Malin e Zi, është shumë e fuqishme e Moskës dhe Rusisë dhe financohet, bëhet çështë e mundur që të krijohet një destabilitet në rajon. Dhe për këtë arsye, NATO i ka kërkuar Zelenskit dhe Edi Ramës, Washingtoni ja ka kërkuar këtyre dy aktorëve që të japin një mesazh për ta çimentuar rolin pro-NATO të Ballkanit. Dhe natyrisht që ka një protagonizëm të fuqishëm dhe lidhet samiti i parë me samitin e dytë. Po, këtë dua të kuptoj, të lutem. Atë që u mbajt për Ukrainën, të dëgjoj shumë mirë. Dua të kuptoj atë samit që u mbajt për Ukrainën dhe atë që u mbajt 24 orë më pas. Pra, rëndësia dhe lidhja që kanë me njëri tjetrin. Jo, të dyja kanë lidhje me njëra tjetrën. Mësuaj. Të dyja lidhen me Ballkanin dhe të dyja kanë protagonistë Tiranën zyrtare. Kanë Shqipërinë. Pse lidhet kjo? Dhe pse realizohen në Tiranë? Pse nuk realizohet në Beograd? Pse? Pse nuk realizohet në Shkup? Pse nuk realizohet në Podgoricë? Pse nuk realizohet në Bosnjë? Realizohet pikërisht përsëri summit për Ballkanin Evropian në Tiranë. Për faktin sepse Europa dhe Washingtoni janë të interesuar për forcimin e faktorit shqiptar. I kanë dhënë leading role, rolin drejtues Shqipërisë në Ballkan. Dikur e kishin slavët, pra, kur ishte Jugoslavia, në të cilin ishin disa republika dhe dy krahina, atëhere në këtë, serbët dhe kroatët kishin një rol drejtues në paka shumë në këtë gjysëm Ballkan të bashkuar. Sot, kanë ndryshuar trajektorja. Po ta bëmë re, edhe samitet e Ballkanit, jo me tre kryeministra shqiptar, jo me dy zëvendës kryeministra tjerë shqiptar, vetëm me një sërb, japin mundësi shqiptarve me çdo lloj formule që shqiptarët të jenë promotorët dhe drejtuesit e çdo iniciative politike dhe diplomatike në Ballkan. Pra, nëse dikur Beogradi ishte qendër, apo Athina, apo kryeqytetet tjera, sot Tirana ka dominuar, i ka vendosur në hije. Të gjitha këto kanë hije dyshimi edhe për një arsye tjetër. Në zgjedhjet e tyre parlamentare,
le të themi në malë të zi fituan disa parti pro-ruse. Në shku pritet të fitoj Vërmohoja një parti pro-ruse. Në Beograd dihen lidhjet e Vučićit me Pekinin dhe me Moskën. Në Bosnjë do diku dihet për lidhjet e tij drejt për drejt me Putinin. Pra, vetëm Tirana ka treguar që është pro-perëndimor. Çdo kush që kritikon samitin për Ukrainën apo samitin për Ballkanin, nuk bën gjë tjetër vetë se i bën avokatin e Rusisë. Mesazhi i djeshëm dhe i pardjeshëm ka qenë Shqipëria pro-europiane, Shqipëria pro-perëndimore dhe perëndimi në Tiranë. Nuk është një reklam për Edi Ramën. Edi Rama s'do jetë mbas 4 vjetësh kryeministër. S'do jetë mbas 6 vjetësh kryeministër. NATO do të jetë. Baza ushtarake do të vazhdojë. Samitet për integrimin e për antarësimin e Shqipërisë do të vazhdojë. Pra ti thua nuk është merit personale Edi Ramës. Amerikanët dhe europianët kanë hedhur themelet përfundimtare duke lëshuar mesazhin gjithë Ballkanit që ju do jeni në Europë. Me një Shqipëri promotore të kësaj. Pra, mesazhi është shumë i qartë. Shtetet e Ballkanit perëndimor, sidomela nuk do pranohen në Bashkimin Evropian anëtare një nga një. Nuk do lejohen të pranohen. O do pranohen në blok, gjithë Ballkani perëndimor pjesë e Bashkimit Evropian, ose përndryshe edhe ne do të mbesim jashtë. Pse? Se nuk mund fusi Europa një Ballkan perëndimor me konflikte ushtarake, fetare, etnike, sigurisht që jo. Dhe i vetmi shtet që është larg konflikteve etnike, fetare, rajonale, dhe larg këtyre urrëties dhe ka një harmoni në bashkëtesën fetare dhe etnike, është Shqipëria. Shqipëria nuk ka paragjykime. Dhe mendoj që Edi Rama ka luajtur si një lojtar shumë i fuqishëm në marrëdhënien ndërkombëtare duke zgjedhur Stambollin dhe këtë Ankaran si partner rajonal, si një fuqi ushtarake, dhe nga ana tjetër ka ruajtur marrëdhënie të ekuilibruara me Beogradin. Jo për shkak dashurisë që ka Tirana për Beogradin, po për shkak të nevojës dhe parakushteve që i ka vendosur Perëndimi.